Po lexoj shumë inat, negativitet, beson veten, edhe beson të mirën, se e mira gjithmonë fiton. Serioze. Edhe kuj, do me thonë në llogarisë e lojtar do. Që një prej personat që s'bën kurgjë është edhe Liona. Në çfarë Që aspekti? është në hije të Klodit Unë e edhe... ceka. Kjo e preferura e publikut, tha nuk e shoh, tha dhe aq vlerë, tha gjuhën shqipe. Tha aq vlerë, Vazhdo shkurte, gjuhën tu shqipe. mundu me ul, unë veç hypi. E di Po ti zemër. se ki kuptu hala. Unë të kuptoj që ty jeta të ka prekë në shumë aspekte, që tash më ka flasë sinqerisht, okej? Edhe njëri që preket në shumë aspekte, ka përvojë edhe sene vene, po veç po du me të thonë mos e hup zemrën e bërë, pse mendon gjithmonë keq? Ku menu Pse je keq? kaq negative? Qa ku menu keq? Po Pse argumento ma. Çdo fjalë që del Po prej argumento ma. gojës tone Qa ka e dal? ka një byth. Pse ti në bisedë me mua e më ki thonë që unë e veshna provokative? Dukesh Edhe tash nuk është provokative. A është provokative? Veshna. Për moshën e saj Labi, është ti është marrë krejt të komentua Ty pjesë, tash Labi, qëre. se shkurta me Mu nuk thonë më është pengon. ndrysh Shkurta ma prej shumë teje. Ona, unë ta kum jep një mendim prej kondit tjerëve. Une, Çka i bjen tash prej kondit gjykosh e këtë tjerëve? tjerët, se unë edhe vetë kur më dojë publik, një maicë kimoni jom gjyku. Ty, kur më bën sfilata, që të mi pas sfilata femrat, kjo ka pas për shembull fustan këtu, unë s'përzina si shkurt. Ti ki drejtën e botës. Jo, je përzi si Botës që shkurt. shkurt. Po përderisa ty të shihen Je edhe përzi një ditë, si shkurt. Publik pa dyshim që dikush ka më të pa ty si provokative. Kur dukesh kthis, dikush mund mi thonë borre për qitë veshje. Se tani tu ti ndëgju muhabetet me vajzat e tjera, tani po dyshojnë fjalët e Ah, tua. qa po dyshon? Mi lëviz kuka, çka ka të keqe mi lëviz kuka? Ku Ti është e nëse je tu keqe bu aty? debat me Ku mue, është e keqe veç pak. aty? Ku është e Se keqe s'po mi lëviz qohesh, nga është kuka? pak. Nëse Ku është e unë jam të keqe fol mi qëtu me lëviz ty edhe i qatë dy kuka? duar që to dhe shkon kanë kukat, unë nuk shoh taf për debat. Do me thonë unë të llogarisë e lojtar dobt. Vazhdimisht je mundu me më provoku, edhe s'ki mujt. Je mundu gjithë qysh me ma nxjerr naj fjalë, po s'ki mujt. Jo, se jo, për unë me ty- nxjerr të ki qe ty me me nxjerr të njerëz. lexu është shumë e lehtë. Ty Qa me po ta thu, kuptu bre? qëllimin është Qa po shumë thu, lehtë. bre? Po unë mendoj që ti je shumë fake, me mirë sjelljen që e bën, e bën si me inat. Mu, ti, kur ja ke nisi mu me të më thonë loqke shpirt që dash, mendoj që mu më provokon mirësia, Jo, valloj, nuk kam qef mi pa krejt mirë, po në kuft n- nëse është reale, se qështu fake, ju. Më zdridhet syni, zemra e me se të vërtetën jam të fol. Edhe në momentin që ti mu më kërkon për qafime fake, sa për sy e faqe, ose për me më provokune, ato nuk t'i do. Ki aftësi për ma shumë, edhe si t'u jep kur hiq. Thonë mu më duket që qaq je e mërzitne, qaq nuk e di, nuk je e knaq, sa që gjithmonë mendon me nxjerr ma të keqen. Kurse ka njerëz që mundohen me nxjerr ma të mirën, po ti jo, nuk je. Po lexoj shumë inat. Mm, Negativitet. Po. Po në ma shpifje, hije. Ma se tash po tutna. Frikë edhe paknaqësi. Beson veten edhe beson të mirën, se e mira gjithmonë fiton. Ti njëjtën kohë këto që i ke thonë me pamje engjëllore që fund më ka befasu që i kom pas edhe shoqe tjera, edhe njëjtën kohë Do më thonë, rrin me ta.